Bödeyinin yukarı mandat onun için gelmiştir. Üçüncü oponentlerinde hiçbir şey böyle onlarda bir şey yok. Önerilerdemez de derece süs kendi. Kemikörtü başta adiyette. Son abime serbest. Projektin matma, bir değil de bir politik. Ne grup profunda. Projekte de bu kadar ve tendenza efşatın rezervar, çerma, banorat, ekonomik bir yeriyetin. Primul nokta koymuştu. Birincisi de en büyük problem bizim kanalizasyon. Në mandatin e arshëm, kemi vurë në programin parazgjedhor 2017-21 që të ndërtojmë kanalizimin për ujrat të zeza, të ndërtojmë dhe të asfaltojmë rrugën të stadiumi, edhe të ndërtojmë dhe të rregullojmë rrugët liste që i lidhin me pjesët tjera të bajnicës edhe qytetin e Gosivarit, ndryqimin publik edhe punët tjera të cilët do dalin në të ardhmen.